Besoj jeni kurios që të dini se cilët janë tre artistët big për sot. E fillojmë me pak shije italiane. Por si fillim, skaneri sa i artistit. Valeria Altobelli. Ka studiuar qe vogël, piano, kitar, solfesh dhe canto. Në teatr dhe kinematografi njën sukseset në Una Notte da Scare, Tiramisu e të tjerë. Në vitin 2004, kur orzohet si Miss World Italy dhe në spektaklin Miss World këndon me Lionel Richie. Në Tale Quale Show në vitin 2017 shpallet fituese dhe kthehet si kampione në 2018 në Rai Uno. Aktualisht vijon me projekte televizive në Rai dhe Mediaset, si dhe angazhime ndërkombëtare në kinematografi. Valeria Altobelli. Faleminderit, wow. Faleminderit. Të lutem. Grazie. Kënga, instrumentat që luan, kompozitore, Miss World Italy. Personazh televiziv, themeluese një fondacioni kundër dhunës ndaj grave. Çfarë do presim akoma nga ti? Guarda, essere qui Ardit è un'emozione straordinaria. Ti voglio ringraziare a nome di tutti gli artisti, edhe në emër të artistëve dhe të gjithë popullit të muzikës, sepse po na jep mundësinë për të takuar ata që ne dashurojmë, që i duam, që janë njerëzit. Edhe ty punat ka bërë që të udhtosh në gjithë botën. Çfarë të pëlqen nga Shqipëria jonë e vogël? Amo la gente perché siete dashuroj njerëzit, jeni njerëz të vërtet me vlera të mëdha. Ci hanno solo staccato con il mar Mediterraneo. Na ka shpëputur, na ndan një det, det Adriatik, një tërmet, por populli italian e do Shqipërinë. Ta duoj, ta dua. Edhe thënë nga një italiane, ta duam Shqipërinë, çdo të themin e shqiptarët. Atëherë, unë besoj që Valeria ti e di që ne kemi edhe pyetje nga ata të cilët janë të interesuar në internet. Le të dëgjojmë pyetjen e parë. Tu gjatë jeta Valeria, unë jam Julieta dhe të përshëndes nga Roma. Cilat ishin pritshmërit e tua në momentin që u zgjodhe Miss World Italia? A e parashikove atë që ka ndodhur në karrierën tënde? In bocca al lupo. Mai lo potevo prevedere, è stato soltanto un passo dopo passo, ma sempre con la musica, perché io sono arrivata a Miss Mondo con il talento, quindi ho cantato in Cina, ho cantato con Lionel Richie, e questa è stata la mia Lionel Richie, e kjo ishte një sukses i madh. Dhe pyetja tjetër. Mirëmbrëma kënga magjike, unë jam Algerta Tafani dhe kam një pyetje për Valerian. Shqiptarët e kanë shprehur gjithmonë pëlqimin e tyre për spektaklet italiane. Ndërkohë, nëse do t'jepe mundësia të hiqe apo të shtoje ndonjë element nga showt italian, cili do t'ishte ai? Guarda, in questo momento Në forse Në moment ndoshta Italia është një fazë disi relaksimi. Kurse këtu në Shqipëri un pash shumë energji dhe doja që edhe vendi im të niste kështu fort me kaq shumë energji siç është dhe Shqipëria. Sepse po e përsëris, ne edhe ne italianët dim të ecim përpara si shqiptarët dhe forca me muzikën. Atere, me shpirtin e saj të thjesht, anima semplice, Valeria Altobelli. Grazie, grazie mille.